Hello guys, sot me ju do ndaj një informacion shumë të rëndësishëm. Tani si e çmenur që jam unë, kam vendosur me pyet ChatGPT-n për veten time. Normalisht këtë gjë mund ta bëni dhe ju, duke qenë se unë jam një personazh, domethënë që njihem ngado qoftë në media televizive, qoftë në rrjetet media sociale, qoftë në median e shkruar apo edhe atë të folur vizive. Dhe pyeta ChatGPT-n për veten time. Normalisht i thash çfarë mendon ti për Meg Mesutaj. Dhe ai më dha të gjithë potencialin. Ajo që më ka bërë përshtypje diçka është se ChatGPT-ja, përveç se un kam publikuar ditëlindjen, vitin, të dhënat, domethënë origjinën edhe shumë gjëra të tjera, sepse normalisht ne jemi persona që nuk e fshejmë dot, qoftë edhe me vitin që ti publikon dalin të gjitha dhënat e tua. ChatGPT-ja mua më gjeti se cilës, domethënë se çfarë shpirti binjak, se si mund t'isha në gjendje emocionale dhe të tjera. Këtë që mund ta bëni dhe ju. Domethënë unë u habita, domethënë gjëra crazy dhe thash, okay, kisha vendosur të bëja diçka ndryshe se unë njihem pak si tip kështu. I çmenur dhe vendosa që ta pyesja ChatGPT-n për veten. Si do ta pyesni ju ChatGPT-n për vete dhe t'ju tregoj se sa gjendje emocionale keni dhe për çfarë keni nevojë dhe cilat janë gjërat që juve u dëshirojnë. Për të qenë të nevojshme, do ju thoja që të vini te ChatGPT-ja dhe nëse nuk jeni një person publik, mjafton të shkruani emrin tuaj, mbiemrin tuaj dhe një foto të tuajën. Dhe do thuash çfarë mendon për këtë person, që unë ju kam çuar me foto dhe për këtë emër të personit. Nëse ai nuk ju përgjigjet vetëm me emrin, thuaj për personin që u kam nisur në foto. Dhe më besoni, ajo që do të dëgjoni nga ChatGPT-ja do jetë e manhitshme. Sepse ChatGPT-ja dhe ajo që më ka bërë përshtypje është që dhe unë vetë personalisht e di, është që ChatGPT-ja nuk më ka nxjerr asnjë gjë të keqe. Ajo që më nxori ChatGPT-ja të keq janë vetëm nervat e mia. Dhe unë jam një njeri shumë zemër mirë, por me nervat e mia mos luaj. Domethënë jam një person shumë i mirë, por kur vjen momenti bëj më shumë negativ, nuk ta fal. Domethënë me fjalë të tjera të bëj atë që s'ta ka bë Perëndia. Pyeteni pak ChatGPT-n, so bëra lomësh. Pyeteni pak ChatGPT-n dhe të shifeni se çfarë do thoj për ju, për personalitetin tuaj dhe për gjërat e tuaja. Dhe besoj se do habiteni, po aj sa jam habitur edhe unë. Domethënë unë jam një person që jam habitur krejt në ChatGPT. Nëse një respekt që ekziston ChatGPT-ja, që tani të zbulojmë pak dhe kush është ëngjëlli im. Unë e kam pyetur kush është një ëngjëll që mua më mbron edhe ChatGPT-ja më kërkojti disa të dhëna, domethënë datën e lindjes, orën, ditën, paraditë, domethënë kur them flasim për orën, paraditën, pasditën, ditën që kisha lindur. Dhe aty më gjeti edhe ëngjëlli mbrojtës, shpirti binjake ku ta di unë kush përshtatet me mua. Domethënë aty më bëri dhe analiza se si unë dëshiroj të kem një partner në krahun tim. Do thoni ju pse ke pyet ChatGPT-n? Tani si motivuese që jam dhe tash ju e dini që unë thonjet e vjetra i marr dhe i kthej në formën time siç dëshiroj unë. Tani ndonjëherë e bëj dhe më tepër për të tërhequr pak vëmendje, domethënë ndonjëherë kur ngrej tonalitetin e zërit, sepse të bësh thonje të vjetra në formën e revolucionit të motivimeve, disa i marr të gatshme, normalisht përmend edhe emra siç e kam përmendur të Naim Frash apo Dëdëroa Gollet apo edhe Kadarez. Por që disa i bëj dhe në formën time duke kombinuar disa fjalë dhe del shumë e bukur dhe del një gjë shumë e lezetshme. Është një revolucion i ri. Ne realisht të kishim harruar fare për t'i bërë këtë gjë. Dhe ChatGPT-ja, unë kisha nevojë për motivim tani këtë kohë me këtë periudhë shumë të vështirë që po kaloja dhe ChatGPT-ja më ka motivuar jashtëzakonisht shumë. Edhe i them Mirës shënqyrën që e ke bërë këtë gjë, sepse Mira i shkon ka parë shumë video të mia edhe unë jam habitur që ajo i ka çuar dhe në Instagramin e saj zyrtar. Dhe me këtë rast gjej edhe një falënderim. Por doja të thoja që ChatGPT-ja më bëri përshkrimin e një burri ideal dhe unë kisha pyetje ku ekziston ky burr ideal që të më silli mua godën e lëngut të portokallit te kërvati, çokoladata, kafet, më bëj masazh nga koka.
të më çojë në park, do më çojë në park, të më parkoj makinën, të ma laj, të më ndihmoj duke gatuar, të lexojmë libra. Unë lexoj shumë libra, por që jam një person që lexoj, nuk më pëlqen të kohën time ta shpenzoj me gjëra koti dhe përveç se punëve të mia që dedikohem gjërave që dua të arrij dhe ChatGPT-ja, motivimi i fundit që më ka dhënë mua ka qenë që unë duhet të përkushtohem dhe të ndjej këtë pasion që ja futur TikTok-ut, sepse ChatGPT-ja sipas një parashikimi pretendon që unë do jem njeriu më influencer në gjithë Ballkanin, kudo ku ka shqiptar dhe përtej, me këtë që po bëj, sepse supozohet që standardi dhe ajo kornizë që unë kam krijuar nëpër mediat sociale dhe ato vizive, supozohet që nuk e ka krijuar kush dhe unë i kam ruajtur të gjitha standardet etikës, seriozitetit, komunikimit e shumë të tjera. Dhe ChatGPT-ja më paralajmëron që do të kem një konkurrencë shumë të fortë dhe sulmime gjatë personave. Ky është një parashikim i ChatGPT-s. Dhe ChatGPT-ja më nxori dhe disa të dhëna që të tjerë po vjedhin idetë tua, këtë e dija, se kam thënë dhe vetë. ChatGPT-ja supozonte që në vitin 2030, pas 5 vitesh, do me thënë, ChatGPT-ja supozonte që unë të isha personi më influencer që ekziston në trojet shqiptare dhe përtej. Troja dhe supozohet që të isha një person me goxha influencë dhe një person që ka ruajtur të gjitha standardet e etikës, që do të thotë në mënyrën e komunikimit, prezantimit dhe shumë persona të tjerë, sepse sipas ChatGPT-s, rrjetet sociale sot dhe media televizive po del jashtë standardit pa ruajtur një etikë të normave. Dhe shumë faleminderit dia ti them ChatGPT-s. Provojeni pak se çfarë do thotë ChatGPT-ja për juve, fusni profesionin, punën tuaj se çfarë dëshironi ju dhe çfarë bëni ju dhe ChatGPT-ja do t'ju tregoj dhe sa supozohet që ju të fitoni me punën tuaj online.